Të nderuar shikues, mirëmbrëma, ju përshëndes dhe ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion informativ në televizionin e Prizrenit. Në Universitetin e Prizrenit Ukshin Hoti filloi punimet konferenca e dytë shkencore ndërkombëtare Bridge 2023. Kryetari Tota i priti në vizit komandantin e KFOR-it italian Gabriele Vaca. Gjykata merr vendim për të miturin që dyshohet se e theri një person në Prizren. Kur mund të udhtoj pa vizë? Nga 1 janari 2024. Udhëtimi pa vizë u mundëson mbajtësve të pasaportës së Kosovës që të udhtojnë pa vizë për qëndrime të shkurtra si turist për vizita familjare. Udhëtimi pa vizë ju mundëson qëndrime afatshkurtra deri në 90 ditë brenda periudhës 180 ditëshe. Udhëtimi në shtetet e zonës Schengen kërkon posedimin e dokumenteve të mposhtme. Pasaport biometrike e vlefshme për të paktën 3 muaj pas datës së largimit nga zona Schengen. Dëshmi mbi qëllimin e udhëtimit në zonën Schengen. Dëshmi mbi qëndrimin si rezervimi i hotelit apo detajet e vendit ku do të qëndroni. Detajet e udhëtimit duke përfshirë rezervimin e biletës kthyese. Nëse udhëtohet me veturë, dokumentet e nevojshme të veturës. Dëshmi se keni mjete të mjaftueshme financiare. Liberalizimi i vizave në asnjë rast nuk nënkupton mundësi punësimi apo studimi në shtetet e zonës Schengen. Për më shumë informata, vizitoni integrimievropian.rks.gov.net. Në Universitetin Ukshin Hoti, të ejtën kanë filluar punimet konferenca e dytë shkencore ndërkombëtare Bridge 2023, në të cilin po marrin pjesë studiues nga vende të ndryshme të botës. Për dy ditë më radh në Universitetin Publik të Prizrenit Ukshin Hoti do të mbahet konferenca e dytë shkencore ndërkombëtare Bridge 2023, punimet e së cilës kanë filluar sot në amfiteatrin e madh të këtij institucioni ku po marrin pjesë studiues nga vende të ndryshme të botës. Para fillimit të ligjëratave nga studiues nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Suedia, Gjermania, Turqia, Shqipëria dhe të tjera, një fjalë rasti e ka mbajtur rektori i universitetit, Mentor Alishani, i cili tha se tema kësaj konference ka për synim të ardhmen e shkencës, sfidat dhe mundësitë. The world gather to exchange ideas, knowledge and perspectives. Gjithkund në përbot, urat e bashkëpunimit mundësojnë ndryshime dhe perspektivat. Është nderë të ju njohim shumicën nga ju, që përfaqësoni fushat të diversitetit shkencor dhe ati hulumtues, që bashkërisht keni ardhur për të diskutuar dhe kooperuar rreth avancimit e të kuptuarit njerëzor dhe adresimin e sfidave të kohës sonë. Profesori Universitetit Linneus në Suedi, Aranit Kurti dhe profesoresha drejtësisë në Universitetin e Tiranës Entela Nikaj e lërsuan të rëndësishme këtë ngjarje si një shkëmbim i njohurive dhe dijes universiteteve gjithandej planetit që sjellin përvoja të reja. Këto konferenca janë shumë të rëndësishme në mënyrë që të kemi shkëmbimin i njohurive dhe dijes mes universiteteve në Evropë dhe botë gjithandej, edhe universiteteve në Kosovë. Këto sjellin përvoja të reja qoftë për hulumtuesit nga jashtë, por edhe qoftë edhe për hulumtuesit në Universitetin e Prizrenit, janë të domosdoshme në kohën globale të cilën jetojmë që të kemi shkëmbim të informacionit, njohurive dhe dijeve në mënyrë që të avancojmë sa më shumë përpara njohuritë e përgjithshme mbi shkencë. Puna kërkimore, bashkëpunimi kërkimor ndërmjet universiteteve të disa shteteve është shumë i rëndësishëm pasi kulturat e ndryshme, traditat, edhe pse Ballkani është ka pothuajse të njëjtin trashëgimi kulturore. Është shumë i rëndësishëm pasi na bën të gjithëve të kuptojmë që kemi forma të ndryshme studimi, kërkimi dhe kjo na komplementon dhe na bën që të ecim përpara të gjithë së bashku dhe të bashkëpunojmë për sa i përket fushave të ndryshme, pasi kemi sisteme të ndryshme shtetërore, administrative, industriale, ekonomike dhe informatike në çështjet e informatikës të shkencës. Edhe gjithashtu thanë se konferencat e këtilla ndikojnë edhe në fuqizimin e sektorit akademik në Kosovë dhe Shqipëri. Fuqizimi i sektorit akademik në Kosovë është duhet të merret të parasysh nuk kryhet në fund të sprintit, por në fund të maratonës. Edhe bashkëpunimet e tilla si kjo konferencë, mirëpo edhe bashkëpunimet bilaterale me universitetet në
Evropë dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, patjetër se sjellin secila prej tyre dobinë veçantë, qoftë për mundësi të reja për studentë në mënyrën e mësimdhënies së re, qoftë për njohuritë mbi lëndë të reja dhe për mbajtje të re që janë të domosdoshme për zhvillimin e përgjithshëm. Unë mendoj që na ndihmojnë shumë. Gjithsesi vendet një pjesë e pedagogëve vin nga vendet perëndimore, vin nga vendet lindore dhe të gjitha këto rryma kam përshtypjen që e kanë rritur cilësinë e arsimit, sidomos në trevat shqiptare. Edhe pse ne kemi një arsim shumë të mirë me eksponent të mirë të fushës akademike, por eksperienca të ndryshme nga universitetet të cilat mund të kenë atë trashëgiminë e tyre, historikun e tyre, dikush mund të ketë, si që për shumë është Universiteti Bolonjës, ku në kam qënë që është me i lashti, ose universitetet amerikane, për shumë që kanë një metod krejt ndryshe nga kontinenti evropian, të gjitha këto në mësojnë dhe rrisin edhe cilësin e arsimit lartë për të cilën Ballkani Perëndimor ka dhe një prej kushteve kryesore në procesin e Berlinit dhe në hyrjen në Bashkimin Evropian. Në këtë konferencë do të prezantohen 157 punime nga 285 autor nga vendi, rajoni dhe më gjërë. Të ejtën kryetari i Prizrenit Shaqir Totaj ka pritur në vizit komandantin e këforit italian Gabriele Vaca. Përmes një njoftimin e Facebook, kryetari Prizrenit Shaqir Totaj bën të ditur se gjatë ditës së sotme ka pritur në vizit komandantin e këforit italian Gabriele Vaca. Pata knarësinë të apresot komandantin e këforit italian kolonel Gabriele Vaca, me të cilin diskutuan për shumë çështje të rëndësishme dhe për vazhdimin e bashkëpunimit tonë të mirë e sigurinë në komunën e Prizrenit. Biseduam për shembullin që e Prizrenit në rajonin me xhër me traditën e bashkëtesës në harmoni që është vlerë e qytetit tonë. Gjithashtu folëm edhe për krijimin e kushteve më të mira për brezat e rinj, arsimin cilësor dhe zhvillim ekonomik që do të ndikonin drejt për drejt në ndaljen e trendit të emigrimit dhe kontributit në shoqëri, ka shkruar kryetari Totaj. Endërsa gjykata në Prizren ja ka shqiptuar masën e paraburgimit ndaj të riut me inicialet AG, i cili dyshohet se e ka therur me thik një viktim. Gjykata themelore në Prizren ka aprovuar kërkesën e prokurorisë për caktimin e masës së sigurisë ndaj temiturit AG, i cili dyshohet se ka therrur me thik një person. Mediat mësojnë se gjykata i ka caktuar atij masën e paraburgimit në kohëzgjatje prej 30 ditësh. Sipas mediave, viktima qepsoi lëndime nga goditja me thik është jashtë rrezikut për jetë dhe i njëjti po trajtohet në qendrën klinike universitare të Kosovës në Prishtinë. Ndërkohë nga policia kanë dhënë detaje lidhur me rastin. Me datë 7 tetor rreth orës 23, viktima kishte shkuar në shtëpinë të dyshuarit, me të cilin pas një mosmarrveshje verbale rreth disa të hollave, janë fjalosur dhe përleshur në mes vete. Ky dyshuari i moshës 17 vjeçare kishte sulmuar viktimen me një mjet tëmpret dhe si pasoi viktima kishte marrë lëndime në qafë. Viktimës i është ofruar ndihmë mjekësore dhe hospitalizohet në spital shkaku i lëndimeve, kanë thënë nga policia mbrëmë për mediat. Vazhdim të këtij edicioni të lajmeve, ju përcjellim informacione të tjera të ditës së sotme. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovenier, ka thënë se kryeministri Albin Kurti është prerit gatshëm për ta pranuar si tërsi draft statutin e asociacionit. Ai në një adresim para mediave të enjtën ka deklaruar se drafti do të bëhet publik në një kohë të përshtatshme. Kryeministri Kurti na ka bërë me dije që është i gatshëm ta pranojë si tërsi draftin e asociacionit dhe në një kohë të përshtatshme jam i sigurt se publiku do ta ketë mundësinë ta vlerësojë draft statutin. Ajo kohë do të përcaktohet në koordinim me qeverinë e Kosovës dhe emisarin Lajçak, është shprehur ambasadori Hovenier.
Presidentja Republikës së Kosovës Vjosa Osmani ka udhëtuar për në Finland. Sipas njoftimit për media bëhet e ditur se me ftesë të qeverisë finlandeze, Presidentja Osmani krahas krerëve shtetëror nga vendet e tjera të botës do të marrë pjesë në varrimin e ish-presidentit të Finlandës dhe krynegociatorit për statutin e Kosovës Martti Ahtisaari. Në delegacionin shtetëror të presidentes do të jetë edhe ish-presidenti Fatmir Sejdiu. Funerali i presidentit Ahtisaari do të mbahet me 10 nëntor, thuhet në njoftim nga presidencë. Ministri i Drejtësisë Albulena Haxhiu do të intervistohet në cilësinë e dëshmitares për shkak të një postimi në llogarinë e saj në Facebook për rastin Tehari. Haxhiu ka publikuar dokumentin e Facebook ku thuhet se dëshmitarja të sqarohet lidhur me postimin e saj në Facebook të datës 5 nëntor 2023. Prokurori special Afrim Shefkiu paska kërkuar nga unë që të përgjigjem se kush janë vrasësit e Astrid Deharit. E gjithë kjo bazuar në një status timi në rrjetet sociale në përvjetorin Astrid Deharit. Është një gjë thjesht që duhet ta di një prokuror. Ministri i Drejtësisë nuk mund të jetë prokuror as dyshtar. Unë nuk mund t'i marr përgjegjësitë e tij, ka shkruar ndër të tjera ministri Haxhiu. Në Universitetin e Prizrenit Ukshin Hoti filloi punimet konferenca e dytë shkencore ndërkombëtare Bridge 2023. Kryetari Tota i priti në vizit komandantin e KFOR-it italian Gabriele Vaca. Gjykata merr vendim për të miturin që dyshohet se e theri një person në Prizren. Kaq edhe për sonte të nderuar shikues, unë ju falenderoj që na ndoqët deri në edicionin tonë të radhës. Mirëmbetje.